Në edicionin e ri të Superligës së Kosovës në futboll që do të nisë më 10 gosht, klubi i futbollit Prishtina do të hyjë me ambicie të mëdha për titullin e kampionit. Kështu ka thënë në një intervistë për Kosova Press drejtori i përgjithshëm i klubit Bardhë Kaltër Artan Osmani. Ky është synimi ynë për këtë vit. Praktikisht ne do të jemi në luftë për titull, nëse çka shkon sipas planifikimeve, sepse në futboll këtu vetë rrobullak nuk ka vënë si ondërve e keqe, sepse çdo dështim ashtu duhet me turpin e rrumullak. Si do të përgatitit kemi bo për të luftu për titull dhe jemi shumë sigur si do jemi konkurent, po jo vetëm aje, ne duhet të regojmë edhe performanë suksese edhe në Evropë. Si pas Osmanit, ekipi tashmë është i kompletuar dhe udhëheqësja e tij i është besuar trajnerit francez Jean-Michel Cavalli. Ekipi është i kompletuar dhe i gatshëm për sezonin e ri. Si që thatë edhe jo, kemi morë edhe trenerin e ri me gjithë në temës trener. Realisht ka qenë opcioni më i mirë që kemi mujtë me gjithë në treg edhe që ka pranu svidën me alë pësu. Sepse këtë vetë e kemi vrejt një diçka, një dukuri shumë interesante. Kemi gjithë lojtarë shumë mirë edhe trenera shumë mirë, po të cilët përgjithësisht përshka këti majhët. Si Kosovë, edhe përshka të pasigurisë. Aspektin të imazhit, temi edhe infrastrukturës nuk kanë pranu me ardhë. Osmani ka thënë se trajnerët vendorë nuk po arrin të dërgojnë Prishtinën në një nivel më të lartë, andaj është vendosur për angazhimin e një trajneri të huaj. Përfundimisht, ne kemi dhënë rastin gati të gjithë trajnerëve vendorë, edhe aty në Matri, edhe kemi po që është e kufizume mundësia deri ku mujnë me zhvillu ekipin. Brenda për brenda si kampionat, edhe mund forcohen. Po mirë po për në aspektin ndërkombëtar, sepse ne kryesisht po voremi edhe financiarisht, po edhe në aspektin sportiv për suksesin në gara evropiane, që nuk është mirë, po që është situata aktuale. Edhe për shohëm që me trener vendor, këta që i kemi provu të pak në deri tani, është shumë probleme po bënë i hapë në tej. Edhe blerjet në afatin kalimtar Veron nga ana e klubit, sipas Osmanit, janë bërë në koordinim të plot me trajnerin francez. Gjitha prurjet janë koordinuar me trajnerin, sepse është e pamundur, domethënë, cili do opsion tjetër e vën rrezik pastaj edhe performancën e lojtarit tan. Për një pjesë tyre trajneri edhe i ka rekomanduar, një pjesë tjetër është marrë prej ekipit scoutëve që i kemi këtu, drejtorit sportiv të tjerë, por përgjithsisht ka pas një aprovim të gjithëve për këto prurje që janë bërë deri tani. Drejtori i përgjithshëm i KF Prishtinës bëri të ditur se ndeshjet e kampionatit do të zhvillohen në stadiumin Fadil Vokri, pasi tashmë fusha është rinovuar dhe e gatshme për lojë.